Dafina Dauti do të jetë në studio tek Lotina dhe Joni aty me Natura Terapi. Hajde mere, hajde, hajde! Hajde, Po me kërë të. Mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjeta. Është shumë kënaqësi. Kështu që, ja, po, e kemi Dafinën aty, e i themi mirë se erdhe Dafina. Mirë se ju gjeta. Mirë se erdhe. Sa e lumtur. Hajde kesh një herë. Sa shumë e vështirë, vështirë me kesh. Një herë se tepër jam pozitiv. Sa dmo. Dafina, qysh je? Mirë, mirë. A je mirë, a pe ki nxehtë, apo ankohesh ti për këtë kohë që na ka? Jo, unë prej nxehtit nuk ankohna asnjëherë. Prej të Veç prej të ftoftit, kështu që unë jam në rregull edhe pse pak nxehtë tepër, po mirë. Po dhe e kalojmë. Mirë, mirë. Me rëndësi me na përcjell me qëtë pozitivitet që na prun edhe te prej fillimit të kësaj interviste dhe shkojnë ma lehtë mandej dhe çdo ditë nxehta. Për ndryshe na tregum prej fillimit të emisionit e kemi bo edhe në rrjetet tona sociale ditën që sot kemi me fol për produktet e Natura Terapi. Je hapun edhe në rrjetet e tua sociale, tregon që i përdor këto produkte, le të nisim prej fillimit, që sa u bo që pi përdor këto produkte? Oh, s'di as vetë, kom provu edhe kolagjenin, kom provu edhe me nal, kështu që nuk po më konvenon, se po jam ma me energji, ma me pozitivitet edhe po vazhdoj me përdor. Kështu që më ka ndihmu jashtëzakonisht shumë, sidomos na që kemi të natën me nejt. Fjala po bjen se me knue, po kur po qona më ngjas, po qona shumë shumë. Veç pak, ma në mes ti kena bu dush po m'doket jastokat që këto, që atë? Jemi okej, po m'doket. S'ka problem. Edhe kështu që po qona me një pozitivitet jashtëzakonshëm në mëngjes, me një energji shumë, shumë pozitive, të mirë. Dhe edhe që to po reflekton. Po, sigurisht. Po besoj që mandej po tek që kjo puna që po reflekton, po thojnë edhe njerëz mandej. Janë të e vrejt rezultatin. Edhe janë të e vrejt, në fakt se krejt kush më sheh edhe më pyet për lëkurën, sidomos kohën e fundit që nashta mu nuk më doket se vetja s'doket kurr, po gjithmonë kur të thujnë njerëz ta pëten, sa mirë po dokesh, sa lëkurën e mirë, e unë e di që po më ndihmon veç kolagjeni peptic. Me ka 4 shije, do më thonë, edhe... Çfarë mënyre e merr? A e merr me kapsula, a të përshatet ma shumë jo, në tretje? Me pluhun, po, me pluhun. Në mëngjes. Në mëngjes. Sa herë në ditë e përdor? Që e përdor? Unë e përdori veç një herë në mëngjes. Okej, një herë. Është e mjaftueshme për... Është e mjaftueshme nëse, okej, nëse ki angazhime, kështu më varet, mundesh edhe dy herë. Po, edhe dy herë, varet sipas nevojës. Po, keq nuk të bën veç mirë. E vërtet, e vërtet edhe është nevojshme për trupin e secilit, kur e mendojmë prej mas moshës 25 vjeçare, i domosdoshëm. Ka shumë njerëz që s'e kuptojnë as çka është kolagjeni. Ndoshta pse nuk e kam përdor ndonjëherë, ama po të them unë tash 25 vjet i kam. Me kolagjen. Me kolagjen. Po unë i kam 42 vjet. Kështu që po munden ndoshta me vrejt edhe definitivisht lëkurën tëm se qysh e kam. Definitivisht, po unë kur një nuk t'i kisha dhonë, që edhe trakla, para se mi në emision e diskutum. Trakla tua dë? Para se mi... Ajo, si bo 50. O, mo, se me bo me tja, po me... Një shini kam janë. Na po më bashkë. Se se di që bloki jam. A për she, po ta bë gjenerata, po ju energjin shumë atë mirë dhe shumë atë fresh se na të rita, për she. E jeni ma prap, ma të kishën. Ju të rrit, kur t'i bëni 25 e këni, na ma sa ne, po, e përdor një kolagjeni. Po, kur jena ashtu të lëkura, të konë artiste dhe shumë aktive në skenë, normalisht mandej edhe pjesa e grimit, sa do pak mundet me luj naj rol aty këto. Edhe po besoj që ajo mandej e ka bu shumë atë nevojshme me përdor dhe me i vrejt hala ma shumë nështë rezultatet pozitive që o ka sjell kolagjeni. Te une në fakt pjesa e grimit nashta nuk është edhe shumë e mirë për lëkurën tem, sepse une kur grimohna më duket vetja që dukna jo mirë. Po të të pëlqen vetja ma mirë pa grim? Pa grim, do më thonë, jam shumë, shumë ma e... Ma shumë më vizllon lëkura, kam, po, jam, jam krejt vetvetja. Mhm. Po kështu që na s'po kem qare pa... Pa, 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 definitive, imponim. Çka, çka janë planet e tua këtë verë? Diçka për sa i përket muzikës, projekteve tua, me çka po ka m'u marrë Dafina këtë verë? Në këtë verë i kam dikun 4 projekte që janë tu më nejtë që aty, i kam kry, domethonë, i kam përfundu. Edhe i kam vetëm videoklipet me jau bo për tri kongët e mija që duhet patjetër videoklipe. Një është e dasma, cila është shumë shumë e mirë. Edhe kam edhe projekte tjera që i kam pa përfundu, kështu që kur të vi me fol për projekte, do me fol veç për projekte. Po, ideja është që tënë që kjo angazhim, tënë që to koncerte, dasma, tash të zona e verës, Po besoj këto kanë lu rol përveç në në fizik, mandej edhe te pjesa e energjisë, je shumë ma ma full energji për mi pas të punë. Shumë rol edhe termogeli edhe kriogeli, mm. cilët janë të përshtatshëm shumë për lëkurën, për celulitin. Unë në fakt për dobësim s'kom pas nevojë sepse unë kështu jam prej që e maj n'men veten, po me që na kemi, me që ujë pak pi, edhe kemi, kemi celulit, se tash unë muj me thonë... Ka, po, unë muj me thonë që nuk kam as celulit, as kurgjo, se kështu në tesha nuk dokna, po kjo, këto dy gelat më kanë nimu shumë për këto. Qysh i përdor gelat? A i përdor çdo ditë, a jo? Po, çdo ditë, po e ka atë shkëlqimin e lëkurës, elasticitetin. Po, dhe i që, po. Mhm. Edhe për mu, për mu mu ka përshtat shumë. Unë nuk muna me fol për shembull tash për Dr. Slim, mhm. sepse nuk e kam përdor për veten edhe pse shumë më kanë thirrë në telefone, po, ma kanë porositë. Po, nëse kanë, nëse, nëse edhe kanë menu, po, se po dukesh ti perfekt. Po, mi thonë që Po, a pe din qështu qështu, po, kom thonë provoje edhe masanej e sheh vetë. Dikush që e ka përdorë më ka tregu që ka pas shumë, shumë efekt, kështu që po flas për këto çka unë i përdori. A mikeshave tua, a jau propozon kolagjenin peptide, a kanë fillu me marrë, a ta kanë lyp, me jau gjetë, se që tash është edhe me një ofertë shumë të mirë. Shoqet e mia më kanë tregu, po, janë dy po, kolagjena edhe dy gelat, dy gela me 37 janë me 37 mhm. euro, jo është ofertë. Mu, jo, përveç shoqet mia që ato ja kanë nisë, domethonë shumë ma herët me përdor, e, janë kojshiket e mia të banesës që si dal, thojnë, Dafin, Dafin, qysh, pe, qysh e ki lkurën kaq të mirë, domethonë, më ka ndodhë shumë herë që më kanë nalë edhe më kanë vetë, kështu që une jau rekomandoj këto tri produkte. Okej. Rutina ki, rutinë të mëngjesit, rutinë të natës, se për shembull ti e merr e merr kollagjenin, po për shembull që të make-upin grimin çdo ditë, a ta lyp manej kur të shkon në shtëpi, a nuk është person që ki rutina detyrimisht për këto Grimin nuk e preferoj kurrë gjatë ditës, sidomos shirkun hiç se hiç. Domethonë i lyj do buzë që aty do qerpik edhe vazhdoj ato çka po ecim tutje, e kam çikën me çu në kopsht, me marrë punët e mia si zakonisht që i kam jo projekte jo këto, po kjo është që unë e bëj krejt ditën. Okej. Po, po fokusohemi pak edhe tek oferta që e përmendëm ma herët, po besoj që e kanë edhe në rrjetet sociale, a? Te Natura Terapi. Po, sigurisht. Munden me porosit aty? Munden me porosit edhe munden te unë kush më njeh, me mm thirrë në telefon edhe me porosit, si zakonisht e porosit. A ka naj kod ose diçka që munden është ta me shfrytzu për me pas gjatë porosive tyne a jo? A thjesht është ndoshta veç prej prej faqes ku thjesht thjesht mundën me ju shkru në edhe në Instagram edhe i kanë numrat edhe krejt. Edhe porosia po besoj po. vjen edhe mrrin shumë shpejt. Mrrin shumë shpejt. Super. Dafina më doket janë disa shije apo? Cilën cilën e ki përzgjedh? E mjedrën. Ah, okay. Okay. Mjedrën e kam se Ma të preferumen. Kështu që... Megjithëse edhe, edhe vanilla është e mirë, edhe krejt janë të mira, po mhm. për mua është mjedra. A i përdor me ujë, po. Ekipa. Se do të me ditë se shumë mendojnë që ndoshta me diçka tjetër. Une zakonisht e përdori me ujë. Si lloj proteine? Po. Okej. Çdo mëngjes, kështu që... Po dhe është proces i lehtë, po besoj për çdokënd që është interesum edhe i nevojshëm për secilin edhe po besoj që është shijen, mandej shija është relative. Çka të pëlqen? Vanil, mjedër, më duket diçka patën tjetër, çka ka? Ka pa shije. A ka dhe pa shije, nëse nuk të pengojnë po, llojet e po, shijeve, mund po. është dhe pa shije shije. Të buk jam me me mjedrën. Të insiston gjithë qysh me marrë. Për mua është me e mira. A dim për mua është ma mira, me e mira mundet më konë edhe për juve. Natura Terapia ka ardhë me oferta edhe me çmime të nxehta, po i ka ulë çmimet. Apet nuk janë të nxehta, më duket janë janë të mira. Po ndryshe kanë edhe Instagramin. Po me që koha është e nxehtë, ata e kanë bo pak ma ma flat. Na ka flat. Me oferta. Ndryshe shtu në ekran i keni rrjetet e tyre sociale, Natura Terapi underline KS, edhe numrin e telefonit 045 956 000 edhe 045 999 128 janë dy numrat ku edhe mundeni me marrë edhe këshilla nga nutricionisti, edhe i shihni të gjitha ofertat që i ka Natura Terapi. Tafin, faleminderit shumë që e kemi sot në kesh shumë kënaqësi. Po, po, unë unë deshta edhe diçka, se te kjo oferta që merr mirë, se zakonisht te shtëpia mbi 25 vjet janë dy persona, tre persona, Këto dy copa dhe s'pas ka nevojë mu shty. Jo. Kush pa përdore, kush pa përdore. Mi da me shi aty. Jo vinë dy. Kështu që mundësi, mundësi shumë e mirë, kolagen peptid me përdor, edhe lekura floku aty thejt, e kësej gjana. A po të rritën shpejt të tina? Eshat, gjymtyrët, krejt. Une, ju thojt, po flokëve të mija, çka s'ju bëj, do më thonë, herën e fundit veç peshën që i kom bo ndryshe, po une jam shumë në rregull. Sigurisht që po të ndihmon shumë tash kolagjeni e ki vrejt që... Shumë. Po. Unë e kom cekë edhe ma herët, sidomos në flokë edhe në lëkurë, se lëkurën e kom shumë shumë të thatë, edhe po më ndihmon shumë. Kështu që krejt ata që dojnë me hek një problem të tillë, si floku, lëkura, thonjt, Me të zonë femës mundeni me këta. S'ta s'mi kam zajë. Jo, jo, jo. Mos ndihmon. Mundeni me këta. Ja, po me, ma. E kjo po. Kështu që faleminderit Dafina. Faleminderit juve, Traklan. Faleminderit. Faleminderit të shumë. Edhe për Natura Terapi, faleminderit për gjitha këto produkte 100% bimore që mundeni mi gjetë në treg. E kuptu që mundeni mi shkru edhe Dafinës. I shkruni në Instagram, po mëse një muhabetet fella, Veç për produktet, kolagjenit dhe kësi gjana, informoni edhe porositni, pse jo ndihmoni vetës për lëkurën tuaj, flokun tuaj, thonjt tuaj e kështu me radhë.